filloj me recetën. Së pari për këtë recet, na nevojiten 400 gram biskota. Pra 2 pako si këto. Marim biskotat dhe i ndajmë në pjesë më të vogla. Është ëmbëlsirë që përgatitet pa pjekë, por në të njëjtën kohë përgatitet shpejt. Pasi që të përfundojmë kështu ngadalë me të gjitha biskotat, tash vazhdojmë përgatisjen edhe pudingon. Në tenxhere hedhim 1 litër qumësht. Tek qumështi shtojmë sheqerin. 7 lukë të gjellës sheqer. Përpos sheqerit shtojmë 3 pako me puding vanilje. 3 pako nga 40 gram. E përzim me lukë që të tretë të mirë pudingu, e pastaj vazhdojmë edhe pudingun e zjejmë. Vazhdojmë e zjejmë pudingun si kurse gjdo puding tjetër, duke e përzim vazhdimesh që mos të ngjitet. Pas e zjejmë, me një heshtojmë 125 gram gjalp ose margarin, kështu sa është nxehtë sepse më letë shkrihet. Këtu shtojmë edhe 200 ml krem hopla ose krem pana, përgatim për ëmbëlsira. Vazhdojmë i përzim derisa të fitohet masa, pra të bashkohen të gjithë përbërësit. Dhe kjo është të krejmi më i mirë që po e përgatisim për këtë ëmbëlsirë. Kështu pra me një herë të nxehtë, pudingun e hedhim tek biskotat, por para se ta hedhim pudingun, ne marim edhe 3 banane. Vazhdojmë edhe bananët i shtojmë tek biskotat. Bananët fillimisht do t'i ndajmë në pjesë të vogla, si të doni pra mundeni me i nda. Kështu pra në pjesë të vogla, 3 banane. Dhe pasi të përfundojmë, e shtojmë pudingun. Krejt përbërësit pra i bënëm bashk. Edhe tash vazhdojmë edhe i përzim me lukë. Kështu derisa të përzihet masa. Për 2-3 minuta i përzini mirë e pastaj masën e përgatitur e hedhim në tepsi. Tash po e hedhim në tepsi. Vazhdojmë edhe e hapim në tërë tepsijën, atësash tepsija, pra japim formën e tepsijës, do të ambulojmë me foli, nylon foli, edhe e la që të ftohet për 15 minuta. Pas 15 minutave, ëmbëlsirën e kemi gati, pra është ftohë pak, mundeni t'i hedhni vetëm kokos mbe dhe t'a leni ashtu, por për t'i dhe një dekor pak më shumë edhe shije pak më shumë, këtu kemi 400 ml krem hopla ose pana të cilët i kemi rrahur me mikser edhe tash ja hedhim mbi ëmbëlsirës. Pra kjo do t'i jep edhe një shije pak më ndryshe, por thash mund t'a leni edhe vetëm ashtu si që është me biskota, vetëm se i shtoni pak kokos mbi edhe ëmbëlsirën, do t'a leni që të ftohet e pastaj mundeni me servu. Kështu pra vazhdojmë tash e shtrim mirë. Mbi po i hedhim pak kokos dhe do i hedhim edhe pak çokoladë të grimcuar. Kështu pastaj ëmbëlsirën e leni që të ftohet tërësisht e mandej mundeni me servu. Nëse e provoni ju bëft mirë.
Kjo është receta. Këtu kemi ëmbëlsirën. Edhe do ta provojmë tash se si është të bërë. Kjo ëmbëlsirë do ju shijoj shumë, për shkak se ka edhe banane, edhe vërtet shija është e mrekullueshme. Nëse do ta provoni, ju boftë mirë. Me receta të reja, shihemi së shpejte. Mirëmbëjtje.